Leximi i librit të Isais profet. Sa të bukura janë bimale këmbët e kasnecit, që sjellë si hariqin e paqes, që sjellë lajmë të mirë, që shpallë shëlbimin, që i thotë Sionit, hyuj të mbretëron. Dëgjo, rojet e tua me të madhe garthasin, të gjithë se bashku lëshojnë zë hareje, se me sytë vetë po shohin se po kthehet Zoti në Sion. Gëzohuni e galdoni së bashku, rrenjat e Jeruzalemit, sepse Zoti po e ngushëllon popullin e vet, po e shpërblen Jeruzalemin, sepse Zoti e shpërvoli krahun e vet të shajt, para syve të mbar popujve. Të gjitha viset e tokës do të shohin shpëtimin e hyi ton. Fjala e Zotit. Mbar toka e pa shëlbimin e Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, sepse bëri veprat e mrekullueshme. Ngallnjau me fuqitë të së djathtës së vet, me fuqitë e kraut të vet të shenjtë. Mbar toka e pa shëlbimin e Zotit. Zoti e deftoi shpëtimin e vet, përpara paganëve e zbuloi drejtsinë e vet. I ra ndërmend dashuria dhe besnikria e vet, kundrejt shtëpisë së Izraelit. Mbar toka e pa shëlbimin e Zotit. Të gjithë skajt e botës e pan shëlbimin e hyut ton. Mbar toka le t'i bërhori Zotit, le të gëzoj, të duar të rëkas e të këndoj. Mbar toka e pa shëlbimin e Zotit. Këndoni Zotit me harp, me tinguj veglash muzikore, me trumbet e me zëtë pipse së bririt. Brohërit një para fytyrës e Zotit mbret, mbar toka e pa shëlbimin e Zotit. Lexim prej letrës drejtuar hebrejve. Hyje që her pas here dhe në mënyra të ndryshme në të kaluarën u ka folur etërve me anë të profetëve, së fundi në këto ditë na foli edhe neve me anë të birit, të cilin e bëri trashëgimtarin e të gjitha gjërave, në për të cilin edhe e krijoi gjithësinë. Biri që është pasqyrimi i lavdis dhe vula e qenjes së hyjet, që me të fuqishmën fjalën e vet mban gjithësinë, pasi kreu pastrimin e mëkateve, denji në të djathën e madhërisët në qelë. U bë aqë më i pushtetshëm, se engjujt so më të madhërueshëm, se ata e trashëgoj emrin. Dhe vërtet, cilit për engjujve, hyi i thando njëherë, ti e im birë, unë sot të linda, dhe prap, unë do të jem atë dhe aj do të jetë birë, dhe prap, kur ndëgjon një të lindurin birin e vet në botë thot, le ta adhurojnë të gjithë engjëjt e hyjit, fjala e Zotit. Leximi i Ungjillit shenjt sipas Gjonit. Në fillim ishte fjala, e fjala ishte në hyn, e fjala ishte hy. Kjo ishte në fillim në hyn. Prej saj u bë çdo gjë, e pa të nuk u bë asgjë. E çdo gjë që u bë, e pati në të jetën. E jeta është drita e njerëzve. E drita shëndriti në errësirë, e errësira nuk e pushtoi. Qenë një njeri i dërguar për hyjt, emri ti ishte Gjon. Ai erdhi si dëshmitar për të dëshmuar dritën, që të gjithë të besojnë në për të. Ai nuk ishte drita, por për të dëshmuar dritën,
Drita e vërtet që shëndrit çdo njeri erdhi në bot. Ishte në bot, e bota u krijua prej saj, e bota nuk e njohi. Erdhi ndër të vetët, e të tit nuk e pranuan. Atyre që e pranuan u adha zotësin të bën bi të hyt, atyre që besojnë në emrin e ti. Këta si bëri bi të hyt as gjaku, as prirja e mishit, as prirja e njeriut, por hy. E fjale u bë njeri e banoj ndër ne, ne e pam lavdin e ti. Atë lavdit që prej atit i përket birit të vetëm, plot hir e të vërtet. Gjoni e dëshmon atë. A i shpal, ky është a i për të cilin thash, a i që vjen pas meje është më i madh se unë, sepse ishte për para meje. Vërtet, pri plotësisë të ti të gjithë ne morëm madje hir mbi hir. Vërtet, ligji u dha në për Mojsiun, por se hiri dhe vërteta erdhen në për Jezu Krishtin. Hyun kur, askush nuk e pa. Biri vetëm që është hy, një natyre me atin, a i bëri të njihet. Qoftë lëduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues, jam Ili Rodiqi, prezidenti Radio Maris në Kosovë. Sot konsideroj vetën të privilegjuar, pasi kam mundësi që së bashku me ju të komentoj liturgjinë e fjales në ditën më të bukur të këshëndelave. Dëgjues të nderuar, nëse keni rastin të lexoni, apo dëgjoni këtë pjesë të ungjillit, dijeni një të vërtetë, se me këtë lexim, vetë hyu në këtë rast ju ka përshëndetur. Por, nëse theloni edhe më tepër në këtë fjalë dhe filloni ta kuptoni domethënien e tyre, atëherë duhet të dini diçka edhe më shumë. Ta dini se Zoti po ju flet. Ungjilli i sotëm është ungjilli i dëshmisë mbi hyjnin e Krishtit, të njëjtën dëshmi që e kanë dhënë në leximet e mëhershme Izaia profet dhe Shëmpali, e të cilën dëshmi e gjejmë edhe më shumë herë në Beslidhjen e Vjetër, tani gjoni e sjellë në kulminacion të alegorisë dhe të shprehjes. E kjo e vërtet, besimi në Mesin, Krishtin Zot, e veçon të krishterin në këtë botë. Nga ana tjetër, edhe i distancon të tjerët që nuk mund të përvujtrohen në mas të duhur për ta pranuar këtë vërtet. E kjo ndodh sepse një ego e fokusuar në logjikën e botës, me logjikën e njeriut, apo në logjikën e atyre që nuk besojnë, e blokon njeriun në lëvozhgën e interesave egocentrike, në lëvozhgën e karakterizuar me sedër të fort, dhe bindje se ajo çka di, është vetëm ajo çka prek, çka sheh dhe përjeton. Kështu, ky njeri mund të kënaqet vetëm me paditurinë e vet, duke mos e ditur dhe duke mos e përjetuar të vërtetën jashtë kësaj lëvozhge. Dhe për këtë arsye Gjoni fillon ungjillin e vet me logjik. Disi, sikur edhe ai në atë kohë e përjeton se njerëzit kërkojnë shpjegim të logjikshëm. Prandaj kjo pjesë e ungjillit është madhështore, sepse dëshiron të paraqes logjikën hyjnore mbi logjikën e njeriut, por edhe duke mos dashur të nëçmoj njeriun, dëshiron që të njëjtit njeri t'ja sqaroj në mënyrë të logjikshme pse Krishti është Mesi, biri hyjut, personazh hyjnor. Ungjilli këtu e përmbledh tërë dëshminë mbi Krishtin në disa dimensione: thelbin, rolin e Mesis në botë, raportin me njeriun jo besimtar, raportin me njeriun besimtar, hirin që fitohet për mes besimit në Jezu Krishtin, relacionin me veprat e njerëzve ndaj të vërtetës hyjnore dhe mundësin për të takuar hyjnë gjallë për mes miqësis me Krishtin. Kështu Gjoni fillon nga burimi, dhe Krishtin nuk e vendos diku në histori, por në fillim, në burim, në vetë hyjnë, dhe atë e paraqet si fjalë të hyjt. Pra Krishti nuk është dikush i ndarë prej hyjt, por është zëri hyjt, urtia hyjt, paqja hyjt,
vendimi i hyut për ta dhënë vetveten në ndihmë të njeriut. Por pse? Pse hyu e jep veten për njeriun mëkatar? Sepse, duke e ditur njeriun si fëmijë të Zotit, në shpjegimin e hyunisë së Krishtit, Gjoni e një hyun si dashuri, si atë, si krijues, si dhënës i jetës, jo si diçka transcendentale e pa shpirt, e thatë, që nuk mund të takohet. Gjoni nuk është e hyun si fenomen, por si qenje e gjallë, personaj. Për këtë arsye dhe dëshmon se Krishti është mishërim i hyut për të qenë afër njeriu. Pasi që në këtë drejtim, Jezusi është dritë për njerëzit, Gjoni vazhdon me një krahasim të dy personajëve të kohës, njeri profetik, Shën Gjon Pakzuesi, e tjetëri Krishti Mesi. Dhe përsëri me qëllim, paraqitet ky komunikim për të dalluar personajin hynor të Krishtit pe personajit njerëzor të Gjonit, i cili edhe jep dëshmin duke thënë, ky është ai për të cilin thash, ai që vjen pas meje është më i madh se unë, sepse ishte para meje. Si ka mundër vëllezërë motra që Krishti, i cili ka le pas Gjonit Pakzues, të jetë para ti, për pos nëse Krishti ka qenë prej filimit pra në hynë. Argumentimi Gjonit vazhdon duke paraqitur faktin se njerëzit e refuzuan këtë të vërtet mbi Krishtin, sepse njerëzit gjatë 2000 e më shumë viteve dëshmuan se janë më të lidhur me mëkatin e tyre se sa që janë të interesuar për ta zhbllokuar vetëm prej këtij mëkati. Dhe nëse në jetë i keni kënaqur vetëm interesat tuaja, shpesh edhe në dëm të tjerëve, mos mendoni se aty është fitoria juaj, aty është shkatrimi juaj, sepse logjika hyjnore nuk përputhet me logjikën e njeriut. Prandaj mos i nënçmoni këtë fjalë të Gjonit ungjilltar, sepse do të mbeteni në lëvozhgën e njeriut të cilit i mungon e përshpirtshmja, i mungon dimensioni hyjnor. Krishti nuk është njeri i zakonshëm i cili ka propaguar një fe të re, e as nuk është diçka më tepër si për shembull një profet, por Krishti është forca hyjnore në për të cilin shërbohet njeriu. Prandaj edhe Gjoni dëshmon se vetëm duke shiquar Krishtin, duke përjetuar të vërtetën të cilin ai e shpall, mund ta përjetojmë hyjnë gjallë, hyjnë dashuri, hyjnë amshuar. Dhe për këtë arsye ai thot, hyjnë kur askush nuk e pa. Biri vetëm që është hy, një natyre me atin, ai bëri të njihej. Në këtë mënyrë ai që ka kuptuar fjalët e Ungjillit të sotëm se Krishti është Mesi, nuk mund pas të shqetësohet në shpirt e t'i gëzohet kësaj të vërtete. A dëshiron edhe ti ta kesh një shërbyes afër vetes? Apo vendose të kotësh i pasigurt në botë, pa përkrahje kur të mbetesh i vetmuar apo i braktisur? Mos hara, të gjithë janë tëftuar, të gjithë ata njerëz vullnet mirë dhe të ndeshëm, që të marrin pjesë në festimin e lindjes së Mesis në tokë. Të gëzohen takimit me Zotin dhe të gëzohen se mund t'ja urojnë qiellit lindjen e këtij fëmije shpëtimtar. Mos u ngushto, beso në fjalët e Gjonit dhe hape zemrën, e gëzohu sepse foshnja që ka lindur sot është vetë hyjë me ty. Të dashur dëgjues, ju falenderoj për shoqërimin tonë, duke i dëshiruar shëndet, paqe, gëzim dhe dashuri në jetën tuaj dhe familje tuaja. Ju uroj Krishtlindjen për shumë mot e me zemër të pastër. Qoftë dhe duar Jezu Krishtin.